sylla dhe orkestra Vazhdim Buxhollit. Hadi vazgeçin tash.
E kom dit që kjo valle ka me dollë super se bugjovi ku nervoz. E miq, e kom obligim, mas po e t'i kërkoj falje. Në prova ndodhi një defekt, zakonisht instrumentalistat, muzikantat bujnë atmosferë. Edhe vlazimi më orkestrë t'u ushtru, t'u bu prova para emisionit, le që kallën atmosferë, po kallën edhe miksetën. Qash të rohë? Okej, okay, ju përshëndesim nga Gjakova, nga studio e TV Syrit. Uroj mas poj të keni shëndetin ju dhe familjarët e juj. E sonte për disponimin ton, do të kujdeset maestro Vlazim Bugjovi dhe bendi, edhe një kantore, një qik shumë e mirë, shumë e kojshme, shumë e lezeqme, me një vokal të mrekullueshëm, me akademi edhe me grip, po përmdohet gripi ju ka hek, po është kjo Fjerolba Syla. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se gjata. Mas pari, ju kisha komplimentu për dukin e juj. Faleminderit. Vlazim, kush kujdeset për dukin tënde? Unë lën personalisht kujdesen për vetë vetën. Besa dhe për grupin ka pak. Aha, po më në kështu, nëj performansë ashi? Vetë vetë. Po edhe, a konsultohesh me gruna, të thëtë gruja? Unë jem le artist, lal komedek artist. Artist lyki për fshin, me piktura, me muzik, me dizajn e me çdo gjë. Po me sjellje, me krejt, me profesionalizëm. Krejt kompletin to. E... Panojshe në gjatë jetës time, kom reflektu edhe të shokët e mi dhe të njerët, besa edhe të kolegë tjerë në këtë raport. Po, ka me qenë kështu. Që duesh me qenë profi edhe me s'pedal gjithësysh para... Publika ka qefë lënë me t'pa, po. Unë i këmë tonë edhe do muzikantar në përgjësi. Prej shpis të një krabërser, unë e dalë me nëjë që më s'kenë. Po. Pse ma bënë mirë mirës ti, mirë ditë aji, e më shuajnë bëgjovin televizion të bo muzikë. Do në me palë në kapasjerë, ma të sjele, ma të kulturë. Mira, a konsultuash me grumë, kështu në garderobë, vëshbëthje? A konsultuash me grumë, për thëmë? Pa grumë e kemi, na, së kështë kam i vetu në grumë, këtë aspekt. Ani pse dhe gruja, njona të ke burit bëzoj, burit bëtoj. Ani po, pse grumë e kam fit kështu si une. Po. Të najtë me mu, pa i po kështu e isë. Po, a. Në së gjërë e shkë me veshë, tek me veshë. Po, kështë unë i kam qika të shpi, po. Edhe ku të veshë unë, si pas meje që më nëjë që i bukër, po. E kam jurinë ato. Besa shpeshën të vënojnë, se ma traja, sa të këtë do pak, ja qëllojnë kërë në regëmë. Edhe shalën e ki që smuje, që pas qërë në vënojnë. Ma shalën, kapuqa, kravata, përnujshë me denga i kam blenë. Po, a, që shemë e shnetë me të vetë, profekta. Si dua lirë. Jo, më stardona shumë për bevillim sysh për jëjë, për thom mirë. Lado në shkojnë dorësën, po? Rrinë punë petrol kompani, po? Ten 8, qona 10 e gjysë 11. Mirë, Vlazim, ki posh shumë maja, shumë dosma. Më stonë ki posh 1 milion dosma. A ka ndodhë nëherë me të ngucë në i grua, me të josh në i grua? Ka pytje mas e bone, duhet t'i këthejmë përgjegje. Po që shumë dorës me ka pasë, që shumë vajza, qika, programës lasin. Po njësë dhe FM-e, po? Po, kërësisht, shqyqimet janë, shqyqimet e bukra, si në të FM-e, si FM-e të në, ato i ka falë Zotit. Qërë vesh, ka shqyqime me rrura? Une, asë i gjithë sekundi shqyri. Une dorës e mba se gjithë sekundi. Po, që shrej kamerë, ti situnë është në qëndë, kretë
krejt shyt i ki ka kroat tuk shyt. Dush me sjen oficial, Lena, të dush me kesh për përgjithsi, jo me një, jo njejs me kesh. El public la Alcodalo në sin koncert, sin dasëm, keshin përgjithsi, jo njejs. A, jo në përgjithsia, po kesh me tonë. Si public keshi, po dhe... jo njejs. Bun e gore me tonë. Jo e gore, ja, ja, respekt për gjithë. Jo e gore, respekt për gjithë. Kjo është... Kështë i vëzdimit fitohet kjo, puna showbizit, puna e donë këtë publiken. Të lidhët, gjithkush. E donë këtë publiken edhe rrinë për publiken, kesh për publiken, ku të bona në vëz me muzikanta, po atë publiken e falet, din për shka se fillon e i parcielën e kongë i mirë. Ku veta i lësin për që të punë, dhe le lemër, dhe se budovi se njeri dhe kanë kojt një unë, dhe në kojnë më të pa disiplinu. Po tëmë se showbizit lidhë, ki punë. Je ftyrë mediatike, publike, showbizit lidhë. Po, pra. Nese, Olba... Lena, vetë shka të shtoj këshu. Jemi ardhë me Fjallëbën, e bom ma abete, kemi bo edhe parë se më ardhë. Në këtë qiku në kumpa, kjo ka qërë. Në lëjërë, më zdilë... Pak për të jepë komplimentë, unë vetë. Që une këtë qiku në morë piti. Më zdilë për temës. Olba, si e, më shëndet mirë. Mirë, faleminderit. Mami jo mirë, e kale që jo? Mirë. Po, a? Po. Por ndryshe, kështu për... Kështu e bio krejt, ku gjo të hujë në s'ke në trup. Jo, kërë që. Jo. Mirë, qysh i pëlqen qëto intervenime që përbojnë femnët, qikat, trup? Po, është dëshira e... është dëshirë, unë mënaj e gjdo individi mundet mi bo, kushdo. Se tash kanë fillu edhe mashtit mi bo. Po përderi sa ato ndihen mirë me vetën e të në ashtu, ma ato ndërhyrë, atëherë, për unë nuk kam kur gjo kundër, absolutisht kur gjo. Sëra punë e do grotën, pëse ku qkojnë dhejtë, ja din nuk rezitën shumë, edhe vazhdimisht ti në qadra. A jo një tha, lalë jënë krejt plastik për mujnë më shtramnu, thë. Dhe më shkri. Jo, s'pesaj. Okej, qik, edhe pak, veç në pika shkurta, folën dhe shka për vetë vetën, një që vitë shkurta, di kush je. Pika shkurta. Po, edhe mas nej, se mi vënu, shkoj me muzikë. E le në Gjakovë, mas pori. Po, edhe jetoj në Gjakovë. Së të vesh ku e le në shpja shpital. Në honë. Edhe, ja ku njësë me muzikë për 6 vjeqe, i herë në festat e shkollës, mas në shkollët muzikës, shkollën e Old Piano, 6 vjetë i kom përfundu. Gjakovë? Në Gjakovë, po normalisht. Shkollën e mes me Solo Këndim, universitetin... Këtu? Po, në Pranë Kjakovë, në Gjakovë. Universitetin e kom përfundu në Prishtinë, në Hasan Prishtinë edhe Masterin e kom përfundu. Tash është viti 3 që ja ku njësë për... të mdhaj, edhe është viti 3 që unë kom fillu me këntu ndorësma. Kom pos bashkë punë... Ti i mërdo një tregull punë? Jo, s'kom. Jo, a? Se? A s'ko? Se? Tash, mu e dhoni me ta bot një jetën pytje. Kom apliku në shumë në konkurse që e në qele edhe së më kam pranu kërka eqë. Jo, jo. Nuk e di arsujem se. Na shta jena shumë shteti mirë edhe... Për atë arsye nuk më kam pranu, po pa intervenime s'ka kur gjonë ditë sotit. Sidomës me hi me një vend shtetënorë më punu. Në shkollë të muzikës të të nga s'ka vana? S'kan hapë konkurs. Për dirës ta nuk hapët konkurs, si s'mund është me... Shpejnë me në i shkollë, për shemë me jo matematikë. S'ma ka dosh matematikën në kur. Jo, a? Jo. A kini lënë matematikës? Jo. Në Akademitë Muzikës? Jo, s'ka. Jo, në shkollë të mes me kemi pasi vetë veç, vitin e fundit, puna tesit maturës, mas në e qërë. Po, ju kishë vyt juve, për shemëll, muzikantave, matematika, se në fund dorshmes, me logaritë kodë edhe me do bakshishin. Në në pasë në gjenë me suj, pa në gjenë hisë, të qitë i bojnë në sapa dhe dinë. Okej, disa këtët burë gati, unë i përshëndesë dhe donatorët, Konstantin Agosin, që përptohën të bimi, pizzerin Prontonosa, taksi qirin, butik Almerën, Center Modeling, fshatin e Gjermër dhe Optikën Roka, vlazim. A shkojmë edhe një parë, se kështu ashtu imi vanu pak, edhe mësi që imi vanu po, me s'këtë një fort shpetë, të një qështë duhet.
çëshnia sot për medal me pije, për medal me pije jam o. Ale dhe shqitsimet moj, dimis me rakije, dimis me rakije jam o. Se jam qënë tirone moj, për shpije shëshnije, o me ta bon tirone jam o. Dashnie, fukara edhe i pasur, që fit do t'amor. Oh,
qora. Kuskam që ne kuskoni, o që ne kam kalu, deri larg në Amerik, po këtë se kam haru. Prap këtu e pruna kokën, ku më fret baba dhe nana, se përnë se për brota botën, po nuk gjitha si Gjakova. Oh, gotë Gjakove jam, rronjet këtu i kom, në fund botës me shku, shpirtin e kom këtu. Oh, gotë Gjakove jam, rronjet këtu i kom, oh, në fund botës me shku, shpirtin e kom këtu. Gje tu ja unë jomrit, s'ma bën zemra me një plar. Pjale u fkot nuk ka dal, ku kom ledu me u plar. Prap këtu e bruna kokën, ku më fret baba dhe nana. Se tëm se pe brota botën, po nuk gjitha si Gjakova. Shpirtin e kom këtu.
Bravo, Vlazi Buxhovi, bravo, Fjerat, bë. Mirë ke, po apetën në prova ku kallë dikseta më mirë ke. Po, që është mirë, po me kallë mikseta, në tash, i mi ka tutë me svi kallë mikseta, në apetën. Vlazim, hera por, në misionet mija në studio, që jenë të poni. Ka tërë kjo ide, vloa. A ki me edhe në mushterti në herë pipi ideve në muzika? A ki me edhe në... Munjale. Munjale, milion këtë muzika, a ki me edhe mu pensionu në herë, që punë e jote? Që këtë të poni më shti studio? Lallë me të kazu da jetën... Sarë, këtë një jetën vetë, thë, këmë pas ide, këmë pas rësina, rësi, rrëtë që saj pozicionin popullorë. Po. Të poni është instrument popullorë. Po. Pas luftës, të ramet e pa shpirët e barë, nuk pa shti si të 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 poni është edhe instrument avisnur, po që pjekim pite të... Po, me më thitë barë, në Amazon, të dragële. Po, është mjetë, është instrument po, kërbusi, poplet po, tonë, po. Është për këzime, këta dionë, po. Me shti në studio, pak, të poni në pak fështirë, ma mërmena që ja kemi rritë qëllimit. A unë shumë në qëllune. Unë i mirë, po. Për ne u korë në qëllune, që stofi e jep. Masë e shtime edhe rëgjise, dhe në mështime. E promonion, Vlazni Buxhovi, une nuk njën akur. 10 vjeqe e kemi cek një milion herë, do të thotë 10 vjeqe armnike në ndorë. Qysh lënë me shumë tash armnike? Qëfa kuptimi ka Buxhovi për armnike? Ka zëmë. A ti pse mërshu se i lodhe, i plokës, më nëshmi bojtë. Kushtu ashtu, kur se ki bojtë armnike? Të nërë të kënë bojtë? Po, po i biju në armnikes. Ata vi që bojtë një herë, thonë po, shka u bo. Po. E unë shka bojnë atë i po, asë lënë gjatë. Po. Ajo është armnikes. Po, bravo. Tënë të njësi fshiva, pikojtë dullën. Bravo. Pisa e armnikes. Aha. Do të thotë, shpirti jeta, muzik, është armonika. Edhe... Ja ki po herë një armonikës, vazhë. O, në regalemi. Edhe mi mojtë vinë e trupit edhe mi fitu pare. Unë ja kom njësë për ta pare. Po. Koa socializmi të din, në ka marrë me marrë pare. Erdhen pare, të mirë se vinë. Normal, po... Që ta shumë njallë, një mi ka e prejse marrë dhe petë. Lali mi ka e prejse, apet marrë dhe njësë. E kështu që... Okej, ku është Vlazni Buxhovi sot? A ki në ide, në projekt, shka në torëmen? Kështu, Lali. Me fjalmen e pa të bo më abet edhe, erdhem ku erdhem. Me fjalmen këmë qemi po, jo mi po unë ku ka vendin, kjo ka vendin aty, po ta plasojmë një orkestrin të bukur, që shkam zanë ato ne. E, ja, po se... mu gjoj edhe një kaktura që albën edhe bërë një duet si gjeni me zënete. Qështë qysh me këta, me këta ka me përnu shumë. Dhe që një munike, abde. Ha? Me këta ka me përnu shumë. Kjo të gjeni gjoj edhe zënete. Me stia është e kam një djale, kom zjetë kur të unë, të dërkun. Po, në tërë më shkore. Që unë i thë, jo, pa i din për nesëm pak edhe. Në tërë më shkore. Veç e di që je ka vunë për me gjithë dy kantorë. E gjore. Unë e kom një propozim, zdia me pëlqen e jo, unë e kësha lutë dhe herë, kësha thirë dhe Alban Shea një herë, edhe Leo Kontin, si unë përfori si qytetarët i thjerë, si adhuru si muzikës, me të vërtet jenë dy djemë, që i din kongën edhe kënojnë omë. Unë jam pa ata. Ma se përmenë Albanin edhe Kontin, kështu. Pa u prej këta të tjertë, jo, unë e shakun pa në Alban Shein, e kun pa një dzen, ku i ka pas 20 vjeqe. Po më loj për natyrë në zonit. Bili Albanin, ku të anishe me mlon, ten 5, pa i lujtë, cik zonin. Po. Din me këllu, ka rritëm, ka fëqit zonit, edhe nuk disonon kur. Po. E kemi Kontin, karakter pak përthuja i zanelit, maj po. Nalë të në ambitus, edhe shkon ka omëllzimi... I trosh si Zaneli. Shkon në omëllzim si Zaneli. Tu. E që tha që ju, mi bashku Albanin me Kontin, unë nuk di ku ka ma bukër. Unë nuk di ku ka ma bukër. Unë nuk di ku ka ma bukër. Epokën e dhe Zanelit, e se peja si kanë qenë epoka shumë të fëqishme, shumë të mira, dhe ato do të vazhdojnë në pepë. Po tash me burë, po. Po tash me pozicionit e Zanelit, që farë pa dëshirën e ti, duhet me bo dëshka. Kimi dëshka mongi këtu? Është mangësi. E, tash, sa i përmendëm të bashkëpunimet, për momentin me mentor më shkollën ka bashkëpunoj, një djali të kun, një djali sjellshëm. Në alën të Fjordëve, që përshkon bashkëpunimi me këtë qikën? Me Fjordëve, po. Me Fjordëve, kështu. Sonë të është kjo emision për live me qëllim, po. Doshta me dalën live, lënë se kjo disponon, kjo pëthuja është na, është una. Dhe më donë, kjo 7-8 vjeqe, 10-8 tutje, sukur me harmonik, kjo qatë jetë kish pas. Me shkolla, bili kjo shkollë na, në kalon pak me shkollë, nëjse. Edhe me këta, me qëllim dola live, kështu promesi bo një njëzime, se edhe kishë qef ke live me të nusë, s'ka fajse, unë kom qef live me armnikës,
Sa muzikantat e mirë, këngëtarët e mirë. Ma lezet knojnë live, se në studio. Live jo nishi. Jo, jo, po ma lezet knojnë live. E i bjene amnikis live, se ka momente aty për aty. Në studio dushmonal, pak, ma oficial. E do të kemi projekte me Fjallëmen, unë në këmë tonë, Fjallëmes do tjetë Piva Shezeles, Hafsa Zeberi, Fetneti, Mërita Lili, ka këndi jam. Kjo disponën tejnë ato muzikat, cuta bazët e këto, disponën me shkollë. Kjo mundu me këllu për shemë një pjesë e kemë siguri, ka magisturën për këto pjesë, shkendo të shkollës, serioze. Klasike ku ta dijon e kjo ato si bënë sap me sigurisë, tuk që ka marrë dhe eshë si bënë sap. A kini e projekt me këto, me këtë qikin konkrete dishka? Një program du mi bo me një gjizu kongë për qef temen. Kjo për më ngonë për më zonë. Kjo, Alba, ti e singila. E, që shpë të thonë me më shkurë që shumë gatë fjërë? Kjo, Alba, s'ko shkurë. Shka du me thonë e më një jëtë? A di? Është emër italian? Emër italian. Fiore i bjen lule, Alba është mëngjes. Kështu që lule mëngjesë. Jo, Alba është shqiptar, Fiore itali me shqiptar të zinë. Jo, Alba është mëngjes është italisht. Po, dhe, që ku mëgë... Po, në shqiptare e bojmë për ti, bë gjavë. Njes, ku të shë vlazdimin i thëmë, Alba vlazdim a flejtër. Në më thonë lule... E mëngjesit, e? Që qelë mëngjesë. Edhe që është pak e lartë pivesës, taze. A ki ti e singila? Po. Po. Që bënë e cikis një album? Qiko ka singil? Pse? Një album e konga, për të të bo. Po, arsyja pse që ta qiko ka singil? A je singil? Po. Ta është normal që qdo këntor ka qepi bojlë... Mi bu një album. Një album, single, demek. Demek si pandjarët, shojnë rënia, shojnë djemëta, shojnë atarë. Edhe martohësh, edhe buash album kështu, edhe ashtu. Një herë komendën vishin karrierë, jeta private, personale, është e e mja kështu që... Karrierë. Jo më synu në pak të muzika. Pak ma tete. Aki, mirë, si... Aki pos, për oferte me bu karrierë politikë, në partijë politikë e këthirë. Unë s'kom qëth me folë për politikë heqë. Ani, jo është kalëzë po a jo? Jo, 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 asë nuk pranë, nuk e pëllonë. Mirë, ne shënë me Fjerojlë për kështu konkrete, ne shka për t'i gjoni një projekt me 10-12 kongë, një shka 3, apo një shka të gjume. Te ishtu ke emisione për me bo, dhe më dhonë kjo shkaj. Ta është një se tutje vazhdojmë shka me bo. Ka me pas kongë të aja, ja, kjo ka me zgjerë të kompozitorëtja, ka me si idhonë me bo. Po unë e thashtë, i prekim shto perlat. Perlat, kemi nevoj për kantara perla. Perla, do të tëtë. Ato kongë të vjetat buka që e kanë lonë. E si të nukë kur besa singojnë të kongëtarë të aja, kongëtarë të aja, falë një pëtëne. Se ja e nkarnojnë, në ishë këtë nkarnojnë. Unë me fjarëmen atë ta quja të fjokë, kom i zavëndsu. Se kjo pëse donë matë fuqësi, matë matë diturnimat, me solfejgjë, që shtonë kjo, do të tëtë, me këta prejke unë, shkatë du, shkatë këmë qefë. A ty ti dëshirën të jam e shfarë, këmë në? Normal. Ku o mas në antin? Po. Saj për këtë bashkëmonive a muj, me mentërë më shkollën, lidhën dhe lidhën sa një pozicion e mirë. E kemi bo një klip. Në luer, fole për këto lepër projekte tuja, vetanjohke, viba asine. Vazim, atë ka shkun, mendje në emër, me s'ti shëmarë me muzikë, shë kështë punë, me shka ki bërë qërë. Masi vete këtë pytje, unë jem konë dhënë si majnë mirë, e a marë ma në ishë u Slavinë, po. Pi 6 Republikave, 2 Krajinave, kom qenë i përzgjedhoni në Jugoslavi, një të dhënësat më të mirë të Jugoslavisë. Për shka për Amerika? Jo, më dhënë si majnë mirë, marë më një në vëzatime, më shdo gjo, do të tëtë. Ka mundësirë, jemi a pashe në Armnika, s'ta më në puna. Po, mështë të shoko në Armnika, pëtë gënë taj piktur edhe në drëtim të aji, e din shok të me që në arkitekta, bëja zëjka, këta, po. E din e ta shfar nivellje, mëne, shfar këmë qenë. Për në isha i se vëdin ferajn, të atë dhe vendosin u pasë në kriot. E, kështë kërë parë, mështë e arkitekt. Jo, jo, e din që në ata e me kush ka qenë, Lazin Bojovi, si në zans. Po, a. E din shumë mirë ata. Ashe bërë më mellë si Sufje? O, shabë dizionë ata shëtë. Ashtë këtë dëshërora, ka mundësi me konë dëshërora. Po, e disha kësha mujtë edhe për Armnikë. Po,
Do të thonë arkitekt edhe piktura. A kini e punim, a kini vizatur në isana? Këtë gjenerata e me umajt, me artimet mijat, me pikturat mijat. Po. Edhe kërë më shku në Prishtinë, fakultet e vjetë, këtë qëta pejon të Gjakovart, vizatimi tekniku kërë në alfabeti. Po. Punim dore. Këtë unë i kumë bua atëna. Se jo drejtë këtë dore atëna. Janë shumitë në arkitekt atër. Që di më burës në ki vizatur në i këvallë, në në i po. Shumit më sërë. Se artë i shka folë, unë i shka pësatojnë, është e lidhë dhe më armënik. Po dhe. Ta për me majtë, 50 vjetë shaku majtë, në? 50 vjetë shaku majtë. Shpirti i krijusit. Du të më konë shpirti, për kuj fort. Edhe mësë me shru pak pe, për kupto, mësë me shru pe, du të më konë portin e madhë do të me pasë. Qështë që? Unë e dimër që qatë shumë ki dorë harmonikën ti, zdi mi vetë bashorte të unë, qikën e më hollës, me thonë Allah gjitha të kardzu burin e rëpi kreveti, shtu të këqy trupi. Pa ja, ka këtë muzikë që të në atër e ka. Ja fishlim, ja shëpljaka. Olba, jemi akademi, e ki kry solo këndimin, a ka qenë mështirë? Po. U konë, jo shumë fështirë për fështirë u konë. Se... Solon janë fakultet solo këndimit, a ki pas edhe praktik. Qysh është shkullimi? Po të përshkru në pak po. Solo këndimit është kryesorja. Solo këndimi? Solo këndimi, po. Mas në kom pas edhe lën tjera, harmoni, solfeggio, kar, kom pas. Pra qiti skenike, levizje skenike, kena pas edhe shumë lënë që edhe të kanë të regu mënyrën që është ti kur delin skenë kime performu një pjesë një arre, që është me dojnë. Bashdo është me thonë që po më mytë e flokë të i projekë të shkërësin e këtë që. Po, mirë, shkullimi zonit, apo që ato testimet, provimet, qysh, shka të pysin? Arsimtar, qysh përgatitesh? Për shemë, lakno në ajre, ajrejat, apo atë qëti në kumë populorat, shka? Në sole këndem, në provem, i ki disa pjesë caktune që dush në këndu. E ki përshorën e caktune? Po, unë e kumë përfundu e përshëndes shumë profesoreshe Merita Joniko. Gjakovara? Po, Gjakovara është. Qerkeze, martune prapë me Gjakovarë. Falenderoj shumë se... Më kanë dimu shumë, po. Që këndojnë për Evropa? Po. Mezzo soprano është. Kom shoqe, Facebook. Shoqe në Facebook. Po. Mu më ka përkro shumë edhe më ka mësu shumë sana në solo këndim edhe më ka përkro te për shumë në rukëtimin tam që kom pas 5 vjeqar bashkë me master në universitet. Mirë, pikazënin dëgjuzve edhe shikuzve që është dzejo për para një performansë. I kemi ato vokalizat që i bojmë, prakesht? A keni lëzim nërë këta të nëzhe, që shpiskosit? Po tash, për shamëll të performansat live ose për ndorës, ma? Po. Gjësë që dush me shku para da smorëva të edhe këndonaj konga të e nëzhenë zonin që të përshatë, së mund shme për vokalizat. Mirë. Ku nëjtë e me ditë bashkë, pa që shpesh ku këndu edhe aria, muzikë serioze. A ki post një paracitje shtu publike e muzikë serioze? Përveç koncerteve që i kemi post në universitet, jo në mbajt edhe disa koncerte tjera që kanë marë pjesë studentat, është mbajt në Prishtinë, plus mu jemi cekë edhe që gjatë periudës që më konë në shkollë të mesme, edhe mu i me thonë vitin e para ose dyti nuk e marrë menë. Kemi qenë në Francë, në Zvicër, në Bulgari, në Turqi, edhe i këmë posë disa pjesë tolë që i këmë këndu. Në kuadrë me shkollën e muzikës, edhe atërë ka qenë kore i Astrid Palaskës. Po, mirë, në përshpikështu të i bo punë të shpisa, a kënën arje apo këmë pëllore? Jo, të është pak ma pëllore, se jo më dojlë pyrrëdhave të klasikës. Mirë, pak u vënumë, vlazim, atë janë ishim, orkestra, gati, shkojmë rëndën e dytë, edhe që të shdu të morë edhe njusja, vlazim.
Çıvalı yine kalma.
shpia. E të shpje më i këtë se buvër që puri ke shpia. Kam handët e mija quno, o më ka u pshamia. Kam handët e mija quno, më ka u pshamia. O këtë se buvëllo, më i këtë se buvëllo. A më se qma doqe, o më i se mbrëno. Këtë se buvëllo, më i këtë se buvëllo. Thank you.
dit ka i gnu. Ju afrova dhe pita e mri si e ka. O të nga dalun i posesha, o të dush da dush e mata. O të ta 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 o i ta dush, o ti ma bëna zemra brush. Ra ta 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 o i ta dush, o si kur Mă dor spre tine, aștept mie.
kjo djalë ri, sot na po festojna. Djeri ka i dhe zgaj dhe qi, djeri mos të faftë dora, o kaj dhe qi jo djalë ri, sot të lali krojna.
Miq, rikthehemi në emision, besoj që kemi vonuar shumë, edhe marketingu ka vendin e vet. Veç të lexoj do komentet që ne ka ndërru, thotë bashkimin që kadria e lufshit durr dhe respekt për misionin Lal, i dhet Krasniqi në përshëndet, mandej Fjolla Leti në përshëndet të gjithve, Gazmen Klisurica, thotë përshëndetje Lal, ty dhe mysafirë po ashtu dhe Bugjovit, që është maestro i muzikës popullore, i lumt juve dhe orkestrit, i Merama në përshëndet, thotë talentin jeton Leti, e ton, Bunugotit është për në ekip qeter. E në Mercato, Sebaote Berisha në përshëndet, nga Gjermania, falimnerë Seba, e mëndej Lendkoshi ju përshëndet, një kolegi juj, e përshëndesim dhe në Lend, në përshëndesin Berta Fili, në e për komplimente fitore Pula Kordoli, Shajndire Dobruna Shkreli, thot përshëndetit Lel në Knesit Muzikë të Bukur Gjakovore, Ardian Gjuka nga Peja në përshëndet, mandej Gazmen Klisërica, po e, thot Lel Bira, Bira të Borg. Gazmen, mirë është qërë edhe patriotizmi është nëse konsumon prodhime vendora, në përveç pse me pi të Borg të posë, birën e Prizrenit, vazhdim. Birë. Po, Bira Peja e mandej e në përshëndet edhe kush është tjetër kush Taulant Bugjovi të bravo. E kona kem se nuk gjuar në përshëndet. Edhe mentor Bushkolej. E njërën të mentori pak, vlazim mentori është kolegi ju, jo muzikant, qili përndokët këmën edhe popullore, edhe folklorike, ka bohemen edhe këtu, edhe Zvicër, edhe shkallë më kryesua, është një djelësh i mrekullueshëm. Unë e ti posh do foto, do incizime, do projekte, me mentorin, shkon pytje. Lan, me këtë djallë, në Gjakov shumisa njofin për djallë të mirë. Rënë në për Gjakov të në kohën. Në këtë kontekst filloj bashkëpunimi, në mdojnë e përgjedhëm një kongë dhe të gjënë lullit. Dhe gjënë lullin të njetën e dinë, kemi këtu në përdo asë, ma dinë krejt shqiptarët e dinë, por, bikendojeve që kanë gjizumë, duket, që të kush jo. Edhe shka me bota është në këtë 4 urë të kongëve, ku ta prezjedhë një kongë të vjetra, që është të dëgjune, pak edhe aty du të mja qilu ka pak. Edhe është momenti pak, na gjithmonë kemi nevoj për patriotizm, kemi nevoj për histori, për lider, për heroj, ku ta dihune. Ma mërmena që ka me qeni dhe kongë të bukra, patriotike shqiptare, edhe kemi realizu bukra. E, ku imi të mentori, unë në ku pas me të kazu dhejten, ku imi kur me dzejni me kasleotin, si në plan, si marak, dëvi shashen, i mirrit me Shqipnin, i mirrit me dëvi shashen, që mi aboni përmbledhe, me respektu atë figur të kongës, atë figur të quj patriotike burnore, dëvi shashen. Bili kemi gjetën për krajët të kretori komunës në Deqan, nuk ka përfundu puna, për e në bisedimet të mira që do të shkon ka ajo që më majtë. Shka më majtë? Koncerti në respekt të dervishaqës. Aha. Ne përkujtu dervishaqën, ma të kongë me krim të rëji, tash edhe... Vesh koncert tash, për dervishaqën? Shkon përpunohat. Tash rejt dokumentarë, di me përse me muzikë bërsh. Ja, me kongë, kongë të dervishaqës, dere e bëhet bukër. Qirolba, si kaktore me akademi e muzikës klasike, a është fështirë, mundet më kyqe dhe vlasdimi, e më gjujtë e muzikë popullore. Po, normalisht, se jënë dy botat të ndryshme, po. Se të muzika klasike dush me këndu strikt, ashtu, me nota këtë kohën e në vi, e muzika popullore ki mundësi ti qysh dush me lujt me zo.
kështu që normalisht është pak vështirë, e sidomos one që mui me thonë disa vjetë rola vazhe e kumë su veshën vetë me muzikë klasike, pak e kumë pas vështirë në fillim kërë e kumë njësë me këmnu popolore, po besoj që normalisht me kalimin e kohës kumë avancu dhe ma tepër. Tash, këtë dorë me një që është kontrolova në forqet Facebookit edhe në YouTube, këtë dorë me një këktor nga Macedonia, Duli. Po. A e kënjoshne me punë dhe angazhimin tuj? Po, normalisht, edhe kisha dorë shumë. Shë vjet është bashkëpunimi me këtë këntor? Shukoj e më rejnë kështu? Abdulla Reçko ko amren. Abdulla? Reçko. Reçko. Duli ko amren artistik. Po. Kisha dorë me shfrytzu rastin edhe me përshëndet më spari edhe me falenderu që tash është viti tret. Edhe dy vjetë kemi bashkëpunu në Dorsma. Edhe kemi pas disa projekte bashkë, unë e kum kalu shumë mirë me to, besoj që dhe ka kalu mirë me mu, edhe mu i me thonë që kanë qenë disa ndër projektet ma të sukseshme të mija, edhe shpresoj shumë që në tarme kemi me pas pra bashkëpunime. Mirë, a ndryshën në përtoar juj i këngve në Macedoni, ku të kini dorëshëm po, edhe në Kosovë? Po, normalisht se në Macedonijën, e din Bugjove, mu me Dorsma që i ka ra qësë disa vjetë. Ndryshon shumë sa atje është kretë një muzikë tjetër, në Kosovë është kretë një muzikë tjetër. Tash edhe në Kosovë me këmnu, në qytetet të ndryshme t'ja petë dush me ndryshu repertuarin, se jo në gjitho vend t'ja në kongë të njëta. Për shamëll, në Gjakovës më nëshë me këmnu t'i t'ri qëfar konga, bëdin. Se... Po... E në Macedoni, kryesisht, gojde, talava, qëta i dur ma shumë. Po, se në iva i pa krejt, për të qëtë me leosin talavaj, kolega jetë. Kolega im është shumë i mirë njohur edhe e dojnë ekstrem shumë shqiptartë. Edhe du me cekë që është... Qërë, a dojnë si njëri e si këngëtorë? Si këngëtorë edhe si njëri, normalisht është njëri shumë i mirë. Edhe mu i me thonë që në shqiptari është një ndër më të mirët këngëtorë, që është në gjendje me këndu gjdo zhonër musikor. Pita Lavas e deri të na në Gjakovë, shka dush. Lazim, së vjetë karierë të bunë? Në nërja 50 po. 50 po. Kështu një pytje më intime, atë ka jetë në sa një gjërëm pikë që s'ke bu, që s'ke realizu karierë tonë. Edhe një pak ma shumë se një pak bukolea kemi. Atë a ki pikë diçka që nuk ki realizu e në karierë tonë. Më tonë drejtë në dalë, te i sa erë të pozicionit dzenit, pozicionin e ku këllëj solo e tutje me dzenin, ismet Zaneli Dakut Adione, kesh fiksu të dzenin. Edhe ka pas kërkesa më si përmeni këngëtarët, mi e bu komponu këngëve, mi e bu këngëve, po aja fisnikrija ndaj dzenit, edhe ndaj vetë vetës ti pozicionin, kësej muzikës që unë të posedoj, ma mërmene që kum blonë Mongi, komponi me Berqa Emilit, Artiola Tosës, Sabrija me djallë, të gjithë të më ka lypë mi bu këngë. Pa i në shmu të gjithë, po fiksimin ndaj dzenit, dhe fiksimin ndaj ta qyni formul temën, kështu. Zdo kongë që kom boni, kom bo dzenit, dzenelit. Edhe kërësisht ata i kanë knu, i kanë marë për neve. Kjo është taj një formë zhigi ta qyni. A për venit ta është e ma shkandodhi. E në përshemë në kështë gjenë, me të samjane, me në më krejti mora, Artan Bakis, Kontit, me Albani, me të gjithë. Do ta, ato është ka qenë Mongi, Lazim Bozjovi që s'ka bo, kam i bota shëtutje se dhe 30 vjetë këtu parë jam. 30 vjetë? Sërma. Nuk e shënë frontin. Këtë spikova mirë, do tonë. Po dhe. Edhe e mbejnë ajo që gjithmonë më kërëshurë, a, këtë vishë me dzenin, për bënë dzenit muzikë, neve s'pën e bënë. Edhe që ata do ta deshten e s'deshten, ma karë me zërë, kom i marë, të kontarë, mi bo, ka një pëtë përri. Që ta kënë kujtim për e meja njetë. Unë i marë të një përfundim se ti e thjesht je një manjek i muzikës. A për dhejnë? Po, je manjek i muzikës. Edhe që ashtu një ju duhet mi dash profesionin e vetë. A për shek të të armnikës, në setën për talë e kravatë. Po. Që ta mërë me në ashtu, sa temperatura bot të unë në trupë? Ja, nuk ka punë e që për njësë dhe për armnikës, po në zeta këtu. Alarmika, qysh armika, kë mirë ti.
Unë e thjesht e di që çdo njeri që o pasionant që ka, që do profesionin e vetë ose diçka që ushtron, ai ka me arrit qëllimit. Unë e përvolin pak të mëndun ty, thash unë e shisha vetë vetën ty pse. Unë e nisha me lytë futbol të madhë, edhe, vazhdim, e vazhdesha me lytë në Bagik, stadion të vogël që aty ku im le, ku më rritë, edhe krejtë rinjini ku ku më qu, shpesh të rinjet e më dënëshin, të që ne, a e normal të shtjerë futbol të madhë, me sluja aty se lëndosh, edhe ditën e shtu, kem pas në lune me lytë, e më pëshishin të lutë edhe më dënëshin se pështishin me lutë. E që kjo është tash, masi që më të jemi me ty, e jemi edhe me Xhenin, shemë që këtë Xheni ku në Xheni me këtë unë, dashme dhe nesme thirë, me nej shkolla, me nej kafa, si, a petë ka arë dhe a petë ka këtë se ka dashtë. Kjo kërësohet të gjithë. Unë e të fjallë bakun pa këtë dashlin dhe i kongës. Po. Se 10 vjetë që tutje 7, se ta shamorëm, unë e shumë i këshyra shka banë. Që ta shumë i dashnia si shdashunu në dikon qeter. Mimi, kjo, që dashnia dhe i muzikës më të arrojmë, lële është specifike. Po, po. Oshte, nuk dashnia dhe i orë, dhe i individit. Jo, dashnia dhe i individit dalon. Dashnia dhe i muzikës dhe i artit është ma përgjithshme. Edhe është ma mërëndshme shpirtnore. Pa në shmu gratë, qikat e ku ta dhiju në femrat. Ose kontra. Normal, po. E, do të tëtë, dashnia ndaj muzikës ka një veçori këtë tjetër. Po mëlloj për muzikanta që janë nëjnë muzikën, a? E për këngëta që dojnë këngën. Fëqin këta shkenstarë dhe analista të njërët e futbolit, të qenë lojtari i mirë, është ai, futbolist i mirë është ai që ka relacionin më të shkurt, kom. Unë, që me ndonë më shpet, që ka në lisë shmërin, jo, për du me ndalë të ti ki lisë shmërin, tru me gjishta. Kretë pasurin, për gjove ka gjishta. Në rritë shka gjishta të pashë zotër. Dalë, që ti shtore? Truni e ka. Ani, që fa gjishta të ho? Ka shpirti nuk studiat. Shpirti e mundat më spjegu, ka pak kush mundat më spjegu. To kretë kësore të shpirti. Çdo gjë shpjegohet në shkencë, çdo gjë, dhëm koma, dora, zemra, veshja, këtë, shpirti është diçka këtë tjetër. Olb, a ke një ide, a ke në kry një projekt në të ardhmen, ti vetë, personalisht? Po, jëm të punu në dy projekte, një në veç që kom përfundu, tash po pritet mu lansu, ose këtë javë, ose javën tjetër, tash shohim kur është, edhe normalisht tash vera po vjen. Është muzikë popullore, këngë popullore. Po. E kam një potpuri dorsmash. Tash që është koha e dorsmave. Kush ta ka aranzhu? Me kom ki kontaktu, ki bisedu? Me disa djem... Vetëm ki menu apo? Jo, e kom bo të një djale, është i Gilonit. Një, është shumë talent, një farë Labinot Mezini. Aje ka bo potpurin, janë kongë të ndëgjushme. Po. Po, jam të bo dhe një potpëri tjetër që është e re, normalisht kongë të reja. Kongë të reja, po, komunin e të reja, po. Apo të dëgjune? Jo, të reja, të reja. Po, a? Një o ka me kongë të dëgjune, një o ka me kongë të reja. Këtë projekti dytë me kongë të reja? Po, halo, jemi të pritë derë sa ta dërgon demon, një dëgju. Sa kongë janë aty në projekt? Halo, s'ma ka dërgu demon, nuk e di. Veç nëse dorë me trajt, lal. Jo, marë, jo. Plus edhe një kongë verore, tash jam të obo. E përmë përfundu veç kongën verore, edhe po presim Milan Su. Ma që ku dje vjesht e kongë vjeshtore, po ne? Normalisht. Se tim një orë. Se vjesht amas ne jo përmë verore. Se zona gjrimeve. Gjrime të 2024. Mi shto kongë të reja që këtë projekt, a dush mi këndu tja, po, të kongë. Po, normalisht. Po duke më mësu 6-7 kongë të reja. Për që edhe kushtë ta bonë? Kompozitori që e bën kongën, ai e rregullon krejt. Unë e vetë shkoj edhe kënaj në studio. A, studio, po. E muzika është krejt aty në... Po. Mirë, vazhdim. Marë burë, që sa vjetë jemi bashkë, kush t'kom pa me top? Kush t'kom pa të lytë me top? Kush t'kom pa? Jo, valla kur. Edhe me top këm lytë? Ja. E di që... Qërë? Ti e di lëgjën tonë. Po shpil të valla sporteve, kur se orë në halë sporteve me lujtë. As në borë, as me ma. As ti, as zeni, as këtë që e mola jote. Regëm, do të tëtë në femini,
Atu s'ma me mena që i mujt me pati mun femini, ta zonë te ka 10-12-13 vjeqe. Atër kum grujt futbol, edhe këtë lojnat i kemi bollal. Me qenika, me skije, me krejt. Te ka 10-12 vjeqe, 13. Do të s'kom blonë gjopa bo. Këtë kohën ku përmëllon të tiski, faj se atër, atër vish muzika në fshivi për para, në muziken, ta shparëmdojnë mirar mnikës. Sa kohë dush me ngajti, mira më barëzu me energji e me këto djerës, për me ngajti në përfush, mira unë armikës. Shëta me mene? Ti dush me ngajti të satë, për mira unë 5 kohë vështë. Jo, ma qëfarës. Për më njësë shëtë ta, me djerësa? Loj për sinë, 10 minuta borës qu. Sa kjo ta këmë qu peshë? Ha? Ta me mene këtë punë, që 50 vjetë ma shumë këmë qu peshë, unë se sa të lata. Po naru... Që qënë tega, asat lata, qënë tega, po... Kujki muskujt... Që është bio... Në që fjetë... Pa, jë është bio... A ki pa për slinë, që ka pas, që ka pas, gjënësi, po ka pas... Të pas... Shpeci, refleks, po të dyrë... Ne, se pa për mërë, kështë të pejbojnë... E, që shtu shkën kjo pullën... E me fotbal në këmë për cilë juve... Do të tëtë... Ka qene kua, kua një kua një... Liga 2, tutje, edhe shumë i këmë për cilë, edhe ti kështë një ndër letarët e menqëm, dhe të të ka letarë që ngajnë, ka letarë që rëzojnë, thëjnë, bojnë. Unë e konë bujëm në ekip të eme. Jo, ti e konë, po, e mojnë malë me rokën e me këta, po. Ku ta gjyshit i topin e, o, shoka bënë, pa ti ki ditë kur shkërna i me shpecija, ki ditë shpecinë, do të të kemi për cilë. Da që shtu? Atë, më thonë, po. Ndo është të mi ndërlidhë me Fjallëbën. Fjallëbën e ka tri komponentë që kjo e ka aktivitetet nësaj. Do të tej tash ka qenë me shkatha ato projektet, që i përgëzoj me dalë bukër ma bukër. Mu më ka kështu. Mështi veqoj që le ma mirë ma bukër. Po për dorës ma, për dhejë. Mu i më shkullu për dorës ma kështu me Fjallëbën. Pa problem, mu i mi boj kombinim. Pa zo, mi marë zhenë, zanelen, që përshkojnë ves. Marë tu Fjallëbën mi moj dorës ma, ata ka pak. Plus me qenë edhe në regullin. Me Fjallë me bërë, mundi me shku edhe me nej, këne gjesh. A Fjallë? Jo me Fjallë me shkënërës të ndarësëm. Me Fjallë me ndarësë në shkënërës. Eventualisht, edhe i këngëtarë mundë me qenë, po mundë i shtu në Gjakovë, se që të ka lesh vete me këta. Mirë, përmdo këtë avullet, rritim ka fundi besosh, ha? Respekt për Albin, me zërën e sajtë me kullushëm, për shëndetje edhe muzikantit vlaznimit, nga dhima Gjoci. Falimderit. Mirë o nim, që këtë vlaznimi e ko emën lo, këtë vlaznimi e klubi basketbolit, ti qeke maestro vlaznim Bugjovi. Nimi për shëndet. Oshë një morë që nimi është shokin gusin vlaznimit. E për shëndesim dhe në nimin. E i shkonë në vëri për ndokët me një gjizu. E plume në kështë pasi 10 cm të përmrapa. Tha shkinë ti mës nëjnë, mës të anjnë, dhe zgodin jove nuk za. Po, ok. Se zanë kështë vesë. Jo marë mi pas vëra këto ku du të mishti në park të malës kusorëve, nga cilë më në vëkshë. Ma këti unë e që si konë, po ku vëranë marë, ku za plume i këta. Shfarë marë. Qështë e kohë nga Shqeqevroni, Shqeqevroni... Mështë e mjëllë, mështë e mjëllë. Kushevroni, nga një mha gjoqë. Nuk e më rrinë e këtë kohë, se sanë se gjonë, nuk e gjonë sanë, pa të java ki. Ska nevoj me qitë kohë nga t'i hishtë, që shumë ka më plakë. A hinë plume i ole për te dhe apet vjen Gjakum. Ata më shmi gjojtë në plume e rëzotë, e the krytë edhe se e kohë që shtuaj. Edhe i thëtë... Kese për respekte, për se nëma bojë majgore, kështu po, me gjithë atë edhe kjo këtë vetëm. Kështu. Hajde, ej, unë i falindrej ka erë, e bojëm në byllin më vonë veç, edhe jetë, olve edhe jetë, dy tri kongë, kështu të shpirtit, kleta dishka, për njatën e mirë, edhe... Perfekta, respekte. Gjithashtu.
edhe për jo Alba, me që jem ka fund një misionit për hatër tonin edhe dëgjuzve, ma shpojemi përshëndet diasporën, nëse ka mundësime në ekon grupetit, nëse keni repertuar, edhe disa perle Shqipnis mesme. Kaq. Thank you.
Bravo, maestro Buxhovi, bravo, Fjeral Vasylja, bravo jeton, Cal, Gaz, Kia, edhe Artan, se për pak po kurit, pa prezentuar, kese, djem. Miq, kjo Gjakova, kjo është të vësyri. Kaç personte, Vlazim, Olba, edhe djem, shumë faleminderit, më sfoj, dëshoj shëndet, edhe suksese, dëgjofsha mirë për ju, edhe Vlazimi shnet, ty karrierë. Faleminderit. Kaç personte, besoj që kalum bukur, natën e mirë dhe u dëgjofshim dhe u pofshim sonte një javë.